Mes 100 shkollave ku po pilotohet zhvillimi lëndës TIK në klasat e para është edhe ajo 9-vjeçare Koto Hoxhi në Gjirokastër, që prej fillimit të vitit të ri mësimor, vogëlushët 6-vjeçar kanë në dispozicion laboratorin Smart dhe janë pajisur me librin e TIK dhe fletoren e punës. Platforma e përzgjedhur për mësimin e kësaj lënde që hyn për herë të parë në klasat e para është Code Monkey, në thelb të së cilës është mësuarit përmes lojës. Ky është laboratori i parë i hapur në qytetin e Gjirokastrës, sepse shkolla Koto Hoxhi është ndër 100 shkollat pilot për implementimin e Code Monkey, i cili është një program i ri i aplikuar në klasat e para. Sigurisht që ky projekt do të shtrihet në vazhdim edhe në shkollat e tjera të qytetit, dhe patjetër kjo është një risi e cila i ndihmon fëmijët jo që të jenë thjesht përdorues të kompjuterit, por të jenë krijues dhe të ndihmojmë që të mendojnë në mënyrë kompjuterike për të zgjidhur probleme të ndryshme. Ja ku kemi edhe laboratorin që është në kushte maksimale dhe një ndërrisit është dashboardi, drasa interaktive, e cila na ndihmon për të bërë të mundur kuptimin sa më të mirë të këtij të kësaj risie. Tashmë e dim që janë shumë të prirur ndaj teknologjisë dhe nuk kam vështirësi për të kapur këtë projekt ose për këto detyra që ne i caktojmë. Shikoj, do më thënë që fëmijët janë më të kapshëm edhe se nivellet e tjera më të larta. Kështu që pa tjetër besoj që projekti do të vazhdoj me sukses. Përdorimi i teknologjisë për të mësuar gjëra të reja duke tërheqëse për nxënësit. Ne zgjidhim rrugën që të ndihmojmë kastorin të rregulloj problemet e tia. Ne dhe vizatojmë gjëra të ndryshme. Çfarë ke vizatuar ti këto kohë? Këto kohë kam vizatuar e. A ju pëlqen lënda informatikës ju? Po. Shumë e bukur. Si çfarë bëni në këtë orë? Në këtë orë në kompjuter vizatojmë. Çfarë ke vizatuar? Kam vizatuar një zemër edhe një yt dhe një rufe. Kjo lëndë është programuar të zhvillohet vetëm një orë në javë.